Përhapja e koronavirusit në dy javët e fundit ka qenë mjaft shqetësuese për zonën e krajes, por që fatmirësisht me reagimin e shpejtë të autoriteteve shëndetësore, por edhe ato lokale, gjendja epidemiologjike është stabile. Situata me pacient nga 45 që ishin të infektuar, tani për tani veç po shkon situata në përmirësim se kam 20 pacient të cilët tani janë të infektuar, të tjerët kanë dalë në izolim. Ndër të tjera, Hoxha theksoi se përveç trajtimit dhe testimit në stacionin shëndetësor në kuadër të së cilës është hapur edhe COVID ambulanca, puna më e madhe është edhe në teren. Për t'i dalë ballë kësaj situate, unë kam patur arsyeshme me stafin tim, me këta dy mjekët e ri, që e vetmja mënyrë për parandalimin e kësaj smundje është që të veprojmë në teren. Edhe vetëm aty mund ta dim numrin e sakt të infektuarve. Kështu që ne e bëjmë testimet, bëjmë edhe testimet e kontakteve të para. Në këtë mënyrë mund, vetëm në këtë mënyrë mund ta dim numrin dhe mund ta bëjmë izolimin e pacientëve. Një kontribut rëndësishëm në zbutjen e kësaj situate epidemiologjike, padyshim ka edhe diaspora shqiptare, të cilët në kuadër të fondacionit GoFund.me, organizuar nga Dr. Selatin Kraja me sedi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kanë mbledhur rreth $80,000, një jetë këto, dedikuar kushteve të emergjencës nga pandemia COVID-19. Deri tani, kemi harxhuar rreth $15,000, ku janë harxhuar për furnizimin e antiviralit Remdesivir, ku kemi siguruar 50 ampula deri tani, pasta për blerjen e testeve të shpejta, për blerjen e ilaçeve të cilët na kanë sugjeruar mjekët, stafi mjekësor këtu në stacionin shëndetësor në Ostros. Prandaj ne ndihmojmë COVID ambulantën me të gjitha ato çka i nevojitet për trajtimin e pacientëve me COVID. Ndërkaq fal angazhimit dhe respektimit të masave preventive kundër përhapjes së COVID-19, infeksioni në kraj po shkon drejt primirësimit. Masat preferuese edukative, të cilat janë ndërmarrë me popullatën e krajes, kanë ndikuar që shumë shpejt të stabilizohet gjendja dhe prej 30-40 infekture çdo ditë kemi numrin edhe më të vogël dhe me testimet e fundit që po bëhen, infektimi është në zbritjet e fundit. Në kraj nga 45 infektuar, 20 janë aktiv me virusin korona. Dy kanë humbur jetën, përderisa 25 të tjerë janë shëruar. Statistikat për gjendjen e të infektuarve me virusin vdekjeprurës në komunën e Preshevës dëshmojnë për një situatë e të rëndë në këtë komunë me rreth 43.000 banorë. Aktualisht janë regjistruar 74 raste pozitive, ndërsa nga këta, mbi 20 qytetarë janë të shtrirë në gjendje të të rëndë në përqendra të ndryshme spitalore në Vranj, Surdulizë dhe në Nish. Një numër i madh qytetarëve nga mosbesimi në shëndetësinë serbe po shërohen privatisht apo edhe në qendra të ndryshme spitalore të Republikës së Kosovës. Armand Aliu, zëvendëskryetar në komunën e Preshevës, në cilësinë e zëvendëskomandantit të shtabit për gjendje emergjente, në mungesë të kryetarit të komunës Shqiprim Arifi, i cili po kurohet në qendrën spitalore të Nishit, ka shpallur gjendjen e zakonshme në komunën e Preshevës. Është vendosur që të shpallet situata jashtëzakonshme në tërë territorin e komunës Preshevës dhe janë ndërmarrë disa masa apo konkluzione nga të cilat prej nesër do të hyjnë në fuqi dhe po shpresojmë që ndërmarrja e këtyre masave të ndikojë në zvoglimin e numrit të pacientëve të infektuar. Sipas Aliut, vendimi i shtabit për gjendjet e jashtëzakonshme parashet që shërbimet gastronomike ndryshin nga niveli qendror në Serbi që lejohen të punojnë deri në orën 21, në Preshevë do të mbyllen orën 19. Orari i punës në administratë publike është shkurtuar. Të moshuarve dhe atyre me sëmundje kronike u është mundësuar mungesa në punë. Në tregun e Gjelbërt nuk do të lejohen tregtarët dhe prodhuesit nga jashtë të sjellin produktet e tyre, ndërsa shtuar kujdesi që pa masa mbrojtëse të mos lejohet hyrja në treg. E vetmja mënyrë e parandalimit të virusit, të përhapjes më të qeshme të virusit është një lloj ndërgjegjësimi i qytetarëve të komunës Preshevës dhe një lloj vetizolimi dhe kujdesi i mos kontaktit të tepruar me njëri tjetrin. Si parim që nxorëm sot nga mbledhja e shtabit për situatat që e zakonshme është që ne, çdo qytetar i komunës Preshevës, duhet secilin ta konsiderojmë që është pozitiv me COVID-19 dhe të sillemi në atë mënyrë. Si pasojë infektimit me virusin vdekjeprurës COVID-19, deri më tani merret vesh për dhjetra të vdekur të moshave të ndryshme në luginë të Preshevës, ndërkohë që Enti Republikan i Serbisë për gjendje të jashtëzakonshme nuk ka dhënë ndonjë statistikë për rastet e përfunduara me fatalitet. Në Struku përrua konsulate e përgjithshme e Republikës Kosovës
Me këtë rast, ambasadori i Kosovës në Shkup, Gjergj Dedaj, tha se ky është një hap shumë i madh për shtetin e Kosovës dhe Maqedoninë e Veriut. Po bëjmë këtë inaugurim të konsulatës përgjithshme të Kosovës në Strug, në vigjilje të festave të nëntorit, të përvjetorit të kongresit historik manastirit, të 28 nëntorit 1912, kur përfundimisht i shkëputëm zgjedhjen e robërisë otomane, me 28 nëntorit 1912 në Vlorë, ku një pjesë e popullit tonë fitoi pavarësinë, për të vazhduar me sfida tjera, që dhe pjesa tjetër e kombit tonë të lashtë dhe historik, të realizojmë aspiratat tona për liri, drejtësi dhe pavarësi. Kosova po rritë shtatin, Kosova po ecë drejt sfidave të reja, drejt integrimit e Euroatlantik. Konsulli përgjithshëm i Kosovës në Strug do tjetë Agim Krasniqi. Sot, në këtë ditë e nëntorit, në qytetin e bukur të Strugës, nga datojnë edhe vendbanimet e lashta nga koha në mritit, nga Struga e sot me qyteti kulturës i traditës, qyteti cili e mban dhe gëzon e bitetin si qyteti poezis, po shënojnë bashkarisht me ju pjesmas të ndërruar fillimin e punës dhe fillimin e misionit ton diplomatik e konsular. Fjalë për shëndetse në këtë solemnitet pati dhe përfaqësuesi i Ministrisë së Jashtme të Kosovës, Xhelal Shaqiri. Konsullata e përgjithshme në Strug do shërbejë si urdhëse për avancimin e më të them të raporteve të ndërsjellta, të ndërveprimit ekonomik e kulturor, por edhe përfaqësimit e mbrojtjes së të drejtave të shtetit kosovar në këtë pjesë të Maqedonisë së Veriut. Në këtë ceremoni ishin të pranishëm edhe zyrtarë të qeverisë së Maqedonisë së Veriut, kryetar komunash dhe përfaqësues politik. Me 26 vota për, këshilltarët shqiptar të Kuvendit Komunal në Bujanoc e kanë shpallur ministrin për Europën dhe Punë të Jashtme të Republikës së Shqipërisë, Genc Akaj, qytetar nderi të komunës së Bujanocit. Kjo merrje erdhi pas një angazhimi të jetë serios të ministrit Cakaj në përmirësimin e jetës së shqiptarëve në Luginë, në përgjithësi e në veçanti në komunën e Bujanocit. Sekretari i Kuvendit ka marrë një iniciativë të 26 qytetarëve shqiptar për ta propozuar zotrin Cakaj për të shpallur qytetar nderin e kam hudhur në pikën e parë të rendit ditës e cila ka është mbajtur dje ajo seancë dhe neve kemi respektuar gjitha dispozitat ligjore ku edhe kemi aprovuar propozim vendimin mbi shpalljen e zotit Cakaj qytetar nderi. Po thoj se mbi 2 vite aktivitet të ministrit të punës të jashtme zoti Genc Cakaj kemi vlerësuar çdo hap të tij ndaj përkushtimit të çdo qytetari në Luginë të Preshevës, po në veçanti ati të Bujanovcit, pa asë një më dyshe mund të them me merit, lot meritan dhe thot që të shpallë qytetar në deri. Kjo është një iniciativë e qëlluar për shkak kontributit e zotit Genc Caka në vazhdimësi që i ka dhënë Luginën, sigur për tekstet mësimore, e aq më tepër për rolin i cili ai ka pasur në unifikimin e faktorit shqiptar në listën e përbashkët për zgjedhjet parlamentare, por gjithashtu edhe për formimin e koalicionit shqiptar në Luginë në komunën e Bujanovcit. Unë besoj që ministra të tillë, siç është edhe Genc Cakaj, e që ju ka qasur me seriozitetin e nevojshëm dhe energjinë pozitive për të cilë çështje të saktuara të shqiptarëve të Luginës së Preshevës, janë mëse të mirë se ardhur dhe kontributi i tij është i pamohshëm dhe shumë i vishëm në ngritjen e vetëdijes dhe avancimin e drejtave të shqiptarëve në Luginë të Preshevës e në veçanti edhe në komunën e Bujanocit. Po i jepet një mirënjohje një personi i cili me telefonit ka bërë mjaft në drejtim të marrjes së përgjithësire zyrtare të Republikës së Shqipërisë ndaj shqiptarëve që jetojnë në këtë rajon. Qoftë me angazhimin e tij për hartimin për krijimin e listës së përbashkët të pjesëmarrjes në zgjedhjet parlamentare, qoftë për vendimin e qeverisë së Republikës së Shqipërisë bashkë me qeverinë e Republikës së Kosovës për krijimin e fondit për Luginë Preshevës, që janë dy elemente të rëndësishme për ndërtimin e një mirëqenie të shqiptarëve në këtë rajon. Procedurat ligjore në Serbi për shpallën e ndonjë personaliteti qytetar nderi në ndonjërin nga njësi territoriale imponojnë që vendimi i kuvendit komunal ti drejtohet ministrit për pushtet dhe vetë administrim lokal të qeverisë së Serbisë, i cili jep pëlqimin dhe më pas organizohet ceremonia zyrtare.
Vendimi i Kuvendit Komunal të Bujanosit është kritikuar nga kryetari i trupit koordinues për jug të Serbisë, Zoran Stanković, i cili ka thënë se fjalën e fundit të jep ministri. Nëse kjo është kërcënim apo tendencë për të kthyer përgjigje negative nga ministri, mbetet të shihet.